Tërmeti 26 nëndorit ka lënë pasoja dhe këtë e deklarojnë vetë banorët në shumë intervista të dhëna gjatë këtyre ditve për kamerën e televizionit Adrianet. Ne ndodhemi sot me kamerën tonë në lagjen me numër 11, ku pas shpinës time ndodhet një palat. Ky palat, si pas aktit të ekspertizës, ka nevoj për një ndërryrje të dytë. Ndërryrja e parë, ajo çka është bërë me sytlirë, si pas banorëve nga specialistët, deklaron qartë se palati ka nevoj për një ekspertizë të dytë. Por, për post kësaj, ende nuk është bërë dhe në këto kushte banori jetojnë çdo ditë mes rrezikut se çfarë do të ndodhi me palatin e tyre. Sipas tyre, ata vazhdojnë të qëndrojnë këtu dhe pse palati nuk është i sigurt. Dhe këtë do ta vërtetoj vetëm ekspertiza e plot profesionale e ekspertëve, të cilët duhet të vinë sipas banorëve sa më shpejt. Problemi jonë është që ne, me datën 26 që tërmeti, me datë 30 erdhen, konstituim pam palatin, dhe vetëm nga jashtë, dhe vetëm këtë dim, me ardhë, me na pa, si ku po i rrim, si ku po i jetojmë, nuk vim fa, me bosi me hymë në për shpijet tonë, me pa, fa jetë mërë, janë gjithë atë copë, asë një nuk do me vonë ujtin zjerë. I kena thonë, me kryetarit, sot bilës erdhen ke zyra emergjencës, taku me të gozit, në mojtën emrët shënim, lam lumët e telefonit, në me të qofim. Besim të mo, nuk po kena mo, se po vje data ishte jash për mu shmuj, në jena si edhe kena shtes palati sipër, që është pali dhe ndëhyre ke lokali posh që jem prish murët në bajci dhe është bo gjëmë. Edhe ty kena trunditit në kolonë. Çfarë thuhet në këtë ekspertizë të cilën ju e dispononi? Në këtë ekspertizë thuhet që kërkohet një ekspertizë tjetër për objektin, domosdoshmë për pallatin ose për apartamentet tona. A kanë ardhur për ta bërë atë ekspertizën tjetër? Jo, në këtë, domosdoshmë që nga data 30/11 e deri sot që është data 14, mos gabon. Nuk ka ardhur asnjë. Ndërkohë që ju keni ngritur zëri dhe keni ardhur sot pranë bashkisë Durrës. Kemi taku kryetarin edhe nuk na kryetarin e komunës, edhe nuk na ka ardhur njëri. Kaq, më shumë nuk ka shumë. Tash mund për në një shtesë mund të marrësh pjesëtar të tjerë të pallatit. Për një shtesë. Njëta gjë është, më fjalë. Për kryetarin e komunës kemi shku për ditë, kemi ardhur këtu, kemi prit këtu kur vjen mjes, edhe Diana tha, ikni përpara se po vi bashkë me ata do vi ke pallati juaj atje, sepse është pa një kolonë që ka qenë e plasëritme, është dhe një tjetër atje prapë dhe ne dyshojmë se ka katët e para poshtë janë lokale, duhet verifikohen gjitha. Po do të vi dhe nuk vjen. Edhe na ka thonë s'keni as zgjo, shkoni ku doni thë. Ndërkohë që ju kërkoni një ekspertizë tjetër. Kërkojmë ekspertizën, shkoni ku doni thë, ju s'keni gjo, ke ju nuk vi. Na ka thonë tekstualisht këtë llafe atje ku shkum komun para 4 ditësh, 5 ditësh. Ne këtë punë kemi për ditë. Shko ke kryetari atje, ec kur ke bashkia rri këtu përpara, me pritje të bi komisioni. Do bi thot nuk e bën. Tash ne nuk e dim ku duhet të shkojmë tjetër më tash. Thank you.